Zanati I qyllagjiut një ndër mjeshtrit më të vjetra tradicionale shqiptare përfaqëson jo vetëm një profesion, por edhe një pjesë të rëndësishme të identitetit kulturor. Qyllangjint njiheshin për përgatitjen dhe përpunimin e qelesheve, simboli burërisë dhe traditës kombëtare, duke përdorur leshin si lëndë bazë dhe duke kaluar në për procese të shumta pune deri në formësimin e produktit final. Ky zanat kërkonte durim, përkushtim dhe mjeshtri të veçantë, pasi çdo hap nga pastrimi I leshit e deri te formësimi I qelesheve bëhej me dorë. Arkiva Televizionit Syri këtë të diel na rikthen 22 vite pas, ku do të risjellim në kujtesë mënyrën se si në qytetin e Gjakobës, I njohur për zejet dhe traditën e pasur artizanale, zanati I qyllagjiut kishte një zhvillim të veçantë në Qarshinë e Madhe, ku dikur rreshtoshin dyqanet e zejtarëve dhe ku puna gumëzhinte çdo ditë. Sipas arkivës së vitit 2004 në Televizionin Syri, një nga emrat më të njohur të këtij zanati ishte Musa Kika, ndër qyllagjinjët të parë në qytet I cili këtë mjeshtri e kishte trashëguar nga xhaxhai I tij. Në rrëfimin e tij, Musa Kika kishte kujtuar se si dikur zanati zhvillohej në mënyrë intensive në Qarshinë e Madhe, ku zejtarët punonin pa pushim për të përmbushur kërkesat e kohës. Madje, ai ka përshkruar një atmosferë pune, bashkëpunimi dhe përkushtimi, ku çdo zejtar kishte vendin dhe rolin e vet. Kjo Qarshia e Madhe kon prej sposhti e tek tesit e shkolla pedagogjike janë konë Qarshi e vjetër, sa ishin zanatlit janë konë qëtu krejt. Tëna zanatet janë konë. Roba qef, saraq, punëragji, qyllashqit janë konë pak manelt. Edhe tëna zanatet në qëtë pazar janë konë. Janë konë qyllashqi, edhe kryllon vës drithit ka pas, edhe ati janë konë 4-5. Musa Kika tregon gjithashtu edhe për mënyrën se si e kishte mësuar zanatin. Ai thekson se fillimet nuk ishin të lehta dhe kërkonin vite të tëra përvojë, përkushtim dhe durim. Si nxënës I xhaxhait të tij, ai kishte kaluar në për të gjitha fazat e punës, duke filluar nga detyrat më të thjeshta deri te mjeshtria e plotë. Vështërsitë ishin të shumta, por dëshira për të ruajtur traditën ishte edhe më e madhe. Unë me këtë zanat, mirë na përnisem pi Agjës. Agjës Aler, Rahmeti Pashpirti, ai kohë turkise ka nisë këtë zanat. E ka marrë, e theke e ku marrë pi mjeshtrit Murat Gashi. Misi e ka marrë pi aty ytë, si kallth, o shkujo hime një dyqan, aty në konë dy vlazën, Adem Grezda e Jasqe Grezda. Edhe aty në hi si kallth e ka punu një kohë shkurt. Prej aty hyt është dal, edhe o hi artak me një shok të vetin, një kohë shkurt. Alia I Dautit I Marhalilit I kanë thonë. O hi artak me ta. Një kohë shkurt, atëherë e nda. Ky ka vazhdu atëherë punën e vetë. Sipas të njëjtës arkiv të para 22 viteve, kur Musa Kika kishte mbi 70 vjeç, ai nuk harronte të përmendte një nga sfidat kryesore të kohës, siç ishte sigurimi I lëndës së parë. Leshi cilësor ishte gjithnjë më I vështirë për t'u gjetur, gjë që e bënte edhe më të vështirë vazhdimin e këtij zanati. Është problem, po pe marrim që atje në Maqedoni ma fort. E kështu që po vim tete marrja e leshit. Ato shkojnë me klas. Ka dora parë 100 dirhamsha janë. E dyta 80 dirhamsha. 80 gram, po do më thonë. Në tash me gram, në dirham I theshin për para.
100 gramsha, 80 gramsha. Ka dhe më të lirë që i bën ka 70 gramsha. Ky burr punëtor, gjithmonë sipas rrëfimit të tij arkivor të vitit 2004, shpjegon edhe procedurën e punës së një procesi të gjatë dhe të ndërlikuar, që përfshin përpunimin e leshit, larjen, shtypjen dhe formësimin e tij, deri në krijimin e qelesheve të bardha tradicionale. Çdo hap sipas tij kërkonte përpikmëri dhe përvojë të trashëguar ndër breza. Mas pari e dajmë leshin, 2 dush. Atëherë, me që ta dajmë duhet me lirë. Me që ta lirim duhet me qumë i shprish, e që shtu shkon kjo rregull. E shprishim atëherë duhet me matë. Me matë në bast kemi farterezie që e matim sa dërhemsha, sa gramsh do milshu. Me si të tjerës duhet me matë qështu që. Qojmë maqinë, e shprishim, atëherë matim, e në bazë që të matje, hime e bojmë në tjajnë, i thomë në jaja vogël, aty duhet me shprish. E kur shprish edhe atëherë him sere, i thomë në, aty duhet me gjesh. E kështu që 2 kapak, bëhet një qyla. Atëherë shprishim që tjajnë e vogël, i thomë në, që duhet fidestara e niset për mu bo qyla. Mas pari e shprishim, du më thonë ju kalzova e dajmë, e shprishim, tash him këtu, me këta shprishim edhe e bojmë këtë qetrën vend. Tash e shtin që të drasën i thomë në sehre, e gjeshim. E tash 2 kapaka që si, atjen të zajnë gjesin. Edhe bëhet një qyla, një plisë si barë. Qështu që. Ky gjishet tash, edhe të kësaj faza atëherë duhet me himin gjithë atje me sapun e me ujë. Dy qësi kapak, na i thomë taslak, po 2 qësi kapak kthehen edhe bëhet një qyla. Që tash e kthejmë këto, ky kthehet. Ai qetri vjen Shqipëri, edhe dalim me ngjesim atje, që kthehet përse. Tash ngjiten 2 palët, që kjo ngjitet me këta. Në të zjarë, ku ta punoj, kapet me sapun. Tash faza qetër e përgatitjes, unë ato 2 fazi bona, tash që kjo në faza që e ngjesim na dhe bojmë me qëtë fazë fillojmë me bo qyla. Kapet kjo tash. Që kjo palë, kapet me këtë palë. 2 palët, atë ngjiten edhe fillojmë me punu. Marëm qëto ujë, në nxetë, sapunin, edhe fillojmë tash. Që për pishin një vetë. Musa Kika kishte theksuar gjithashtu se familja e tij nuk ju nda asnjëherë këtij zanati. Brez pas brezi ata vazhdonin ta mbanin gjallë këtë traditë, duke e konsideruar jo vetëm si burim jetese, por edhe si detyrim ndaj trashëgimisë kulturore.
E këtë e dëshmon edhe koha e sotme, me që djemt të tij vazhdojnë ta mbajnë gjallë këtë zanat. Kemi tradit na që kemi shu prej kohës Turkisë e tek të sot, familja jonë nuk e ka shu këtë zanat. Gjithë ne kemi punu. Kjo konë zanat në atë kohë, u konë që zhvillushëm e ka pas dyqane shumë. Po mirë, po si cilin vit, herë të ushtim, i herë mas pari tatimet jënë kontrona, tjerë të jete damja njerëzve që e shëshin të dyqanin, se tatimi ronë shohë, edhe i kanë shu shumica. Që ta shkon qështu tu fërku, edhe tu voglu ka pak. Ta shë kthejmë nonën e kundërt, edhe kënej e shkumojëm. Referuar arkivës në rrëfimin e tij, ai ndalët edhe të ndryshimet të ndërvite. Disa të rinj kishin interes të madh për të mësuar këtë zanat dhe e vlerësonin si profesion të respektuar. Sot, sipas tij, shumë pak të rinj vendosnin ta ndjeknin këtë rrugë, duke rrezikuar kështu zhdukjen në një prej zejeve më karakteristike të vendit. Madje tregon edhe si dikur jo vetëm të vjetrit, por edhe të rinjt vendosnin plisin mbi kokë. Zanati nuk është i lehtë. Zanati ronë punë fizike, krejt. Edhe trit janë ik pak e shumë, edhe trit janë ik pi mundit, për do në letë dishka, letë s'ka. Pa njërës nuk vjen kur gjë. Kjo e voglon, edhe e gjesh, edhe e voglon edhe e gjesh. Tash kjo shkon të voglu, bëhet gati për me qitë kalyp. Tash përpara, ma tepër, kemi shit Gillani ka argju shumë, për i zai, edhe në Prishtinë shkojshin, që e gjytet i madhë. Pra ka bo vaki se unë sem rrivi që agja Kallxheki që kemi shurë në Shqipni. Kemi shurë në Tiranë, Shkodër, Peshkopi, po atëherë. Unë ato s'jam rrivi, që e në kohë Turkishin. Tash kjo atëherë që lahi, marre uli këtu, në barë, i thomë na. Bojnë barën, e ulin barë, edhe e punoj. Edhe pak për mi qitë kalyp. Tash e qesim kalyp.
simbol është, kapuçi i tij është përpara e kohën që kemi majtë na. Tash për vinë të ra ato, po nuk është mirë me ra. Se tash, ka dhe qita, kjo pak i madhë, po qerti lo më të vogël, ka dhe mu qethë kjo, kur qethët të më njetë, tash kom bërë rrugta. Që tash e marrë me rrugta. Me 60 jam hinë punë une, 14 dyqane e konë qyllaqi. Te me vitin 1960. Atër edhe ato, erdhën të ra, erdhë puna te në 2 duhojnë. Do më thonë, djali aqës me të ushi edhe ma me të cana. Kur që sot, gati që kur një nuk o metë, veç jem të punu une që të shpi, edhe djali aqës është ka mana traditën e moqme, edhe është të punu shpi. Shkëto e tërë. E mes i tërët, duhet me hekoros, që pi thonë këta, me lyti, edhe me qethë. Mes i tërët duhet mu hekoros, që thash, hekorosim, ja marim skenët, edhe bëhet qëqë. Krejt asaj punë që e korosit tërët që ja marim skenët edhe bëhet qështu. Tash për shembull që ta e më të mëdhenj, ta i grim më të vogël, kategori ka Në fund, historia e 70 vjeçarit Musa Kika mbetet një dëshmi e gjallë një kohe, kur zanatët ishin shtylla jetës ekonomike dhe kulturore në qytet. Sot, zanati qyllaxhiut në Gjakov po zbehet dita ditës, duke mbetur në duart e pak mjeshtërve që ende mbajnë gjallë këtë trashëgimi të vyer.